Jo si duhet të do. A si të dua unë? Ti nuk je shëngjonës, është pali tregosh kush e vërteta. Sot argumenti lër pa etikë. Çështja qëndron që sot në spitalet çimi COVID-1, COVID-2, COVID-3 i ndajnë pacientët që janë me COVID në test pozitiv dhe test negativ. Siç ndajnë gjithë bota. Të lutem. Siç ndajnë gjithë bota. Dhe kur raportohen, raportohen ato persona që janë test pozitiv si të vdekur nga COVID-i, kurse person me test negativ, sepse testimi bëhet, e din fare mirë, kur bëhet më vonë se ç'duhet, virusi nuk është më në kavitetet. Ato në spital nuk diskutohet që bëhet pra, testi. Sigurisht i bëhet dhe dal negativ. Pra po them këtë që në test pozitiv e test negativ. Ti nuk punon, ju doktor nuk punon në spital, kështu që nuk e dini këtë punë. E këtë ka informacion nga ato që punojnë. Dhe këto raportojnë kështu çimi, dhe është 1-3 e vërteta. Në tetor, ja raportuar nga Ministria e Shëndetësisë 113 persona të vdekur, ndërkohë që vetëm në morgun e Qesotës ka vajtur 280 persona, ashtu verifikoj këtë gjë. Dije është hapur se thot Gjergji janë ato skenaret e bukur në letra. Skenaret e bukura në letra nuk i vlen as njeriu. Shërbimi shëndetësor i duhet pacientit, i duhet pacientit. COVID-3 është hapur më. 1 minutë. I duhet pacientit. Po çu thua mos Gjergji thot pacientit ku ka hapur spitali 3. Gjergji të lutem 1 minutë. Spitali do havet COVID 4 kur ti vjen gjithë. Po mos thuaj skenar të bukur. Se si ka ardhur vita COVID 4? Si ka ardhur vita me ato ambulanca që vjen gjithë? Gjergji ka mundësi lutem se po flasun. Un jam mjek dhe i fushës. Gjergji ka mundësi lutem se po flasun. Ngrezon në bursë nuk. Po po mos nuris të ngrezon. Po mos të ngrezon. Nuk trando ngrezon. Domethën problemi është skenari vjen në një kur ka nevojë pacienti. Ato pacienti që ato shive keni me ministria. Atë besoni to. Atë dhe to si besoni po patjetër. Dihesh hapur në Sau. Pavioni i outpatient. I vizita ambulatore. Po, shumë mirë. Dakor? Dhe aty ka vetëm një burim oksigjeni dhe ka vetëm një infermier që kujdeset. Dhe ja shtuar. Dhe ja shtuar. Gjeni çimin e pejgamberit tash edhe. Po lere çi keni domosdoshmë. Po pejgamberi sepse ka vdekur 10 vjet gjeni sot. Po lere pejgamberi po flasim. Po flasim mos. 10 vjet njerëz gjeni. Nuk e kam gurës në spital duke bërtitur këtë. Po them një herë. Sot janë të dhënë dy persona. Këto janë të dhënë. Ana tjetër nuk i luan topi. Prandaj mos lemerisin dynjan se Shqipëria është kaos. Mos lemerisin dynjan. E keni vënë në kaos. Austria, Gjermania, Franca, Italia apo në lockdown do plot. Në rregull. Ato kanë çdo. Atje çka, ato që kanë bërë testime. Se keni 7 muaj keni lënërisur dy javë testime testimet. Ja ja vazhdo testimet. Ja ku ke. Dakor. Dhe nuk nxjerrin gjë testimet më. O BSH-ja për testimet që thot. Testimet çfarë? O BSH ja u dha përgjigjen drejtori rajonal për Evropë në BSH. Testimet do të bëhen por nuk janë qëllim vetë. Apo si intereson. Ja ku ke gjë sot. Çfarë thua më? Sot në këtë drejtim. Vendet e Amerikës së Jugut janë duke pajisur me Amerikën e Jugut. Dhe çfarë thot? Po do vitet të arritë të shoh shpejt, po gjithë. Do të. Po patjetër. Janë proces për gjithë. Ashtu sikur do vitet vaksina. Për izolimin do të. Është si urdhë? Do të. Po pse është? Po pse ka funksionuar vaksina dhe se kemi marrë ne? Do të pra është bota. Sa po të marrin kompanitë të vaksinë? Duhet për të izolimin. Ne kemi bër, po po patjetër ka fali 4 milionë dollarë. Do vi 1.200.000 për shfutur dhe nxjerrje të transmetimit të virusit. Duhet të për filluar kujdesen e menjëhershëm ndaj pacientit. Lëri do të. To janë dy arsyet që duhet testa djergji. Ndërkohë që ju thonë ti. Po ne testa si u kanë kauza testa do bjan. Nuk menaxhohet situata me testa. Gjithë bota sot e kanë menaxhohet me profilaksi. Menaxhohet me distancë dhe mask. Pikërisht, pikërisht sepse ke punuar në sistem publik do ta dish në situatë që nuk e di fare më mirë. Në situatë epidemie, gjë e parë që kapet personi infektuar, vatra infeksioni. Po testimin, gjithë apo testimin. Izolohet personi infektuar. Nuk është testimi, nuk pa ndalo testimin. Po nuk izolove vatra infeksioni. Nuk kuron testimin dia. Nuk kuron. Nuk kuron testimin. Ka person i izolov. Ti sot je në cluster of cases. Ja jeni në grupe, spitalet aty janë apo funksionojnë. Jeni në grupe parazitë. Kjo është pandemi. Kjo është pandemi. Dhe pandemia nuk përballohet me spitale, oj dashur gaz. E di fare mirë nëse jeni gjenis. Epidemia pandemia përballohet me dilat e poshtë rre. Po plastikë njerëzit. Po epidemia ka disa haka. E para njerë kat kapu. As ka kesh se vetëm nuk e di këtë. Gjithë ata janë leksionet, ata janë edhe pasaportë. Ata janë si duhet. Në rastin e parë kapet personi i fituar. Në rastin e dytë, izolohet vatra infeksioni. Dhe këto nuk bëhen pa testime gjergji. Se me nuhatin nuk e gjen dot kush personi është i fituar. Dakor? Këto janë mënyrat menaxhimit epidemisë. Nuk menaxhojnë epidemisë specialet janë në punë. Ne janë në kapacitet të plotë. Se ka të bëjë sipas strategjisë. Ju keni fshirë kokoni dhe lutni Zotin gjithë ditën e gjithë natën që në spitalet bien kolaps. Spitalet nuk do bien kolaps. Të vënë aty, të vënë aty. O spitalet ke spitalet në bosh sot. Ke spitalet në bosh. Sot ti spitalet në bosh. Ke kolaps se ka qenë. Vjen ambulanca rreth. Pandemi, po lema. Ni ambulancë do menaxhojmë kanë kanë punimin. Po kur i marrin. Se janë dy spitale të ndërtuara. Ambulancë. Zoti pa
kemë mbaruar sepse ato nuk kanë audio. Nuk kanë audio as ti po flisiko. Si ka bërë atë? Koja Koduzi po flisiko, nuk keni audio. Nuk keni audio, vazhdoni. E ke shumë gabim. Flisi pa zë. Auto ambulanca. Vazhdo, jeni pa zë. Që u mbante karburanti rrugë. Gjergjis po të dëgjon as njëri.